erdhi për të zaventsuar Dardan Berishën. Por buja e madhe për transferimin e Drelon Hajrizit nga peja të Sigal Prishtina u shua shpejt. Arsye për këtë ishin raportet jo të mira mes tifozëve të kryeqytetit Plisat dhe basketbollistit Hajrizi gjatë kohës kur ky i fundit luante për Trepshën. Përveç deklaratave se Driloni nuk do të luajë kurrë në Prishtinë, Plisat patën ndërmarrë edhe aksione për ta penguar atë që të luajë në kryeqytet. Por kjo postimi Drilon Hajrizit dhe me shumë gjas, humbja e 5 sezonale Sigal Prishtinës u azbuti zemrat tifozëve të zjarë nga krye qyteti. O, nëse këmë morë vendimin veç vetë si Albert, po i kemi vetë gjithë plisat që janë tamon aktive dhe të gjithë njemi bo bashkë me klubin dhe kemi morë këtë vendim edhe pse ka qenë shumë i ronë, po u dashtë për hatër klubit, të thashtë dhe njerë jemi gjendë me bo gjithë shka. Ky veprim i Plisave për ta pranuar kërkim falin në Hajrizit i gëzoi më së shumti drejtuesit e klubit të Prishtinës. Normal që klubi vazhdimisht ka insistu, sepse ne edhe kemi ndërtu ekipën do të në bazë të performancës së Drilonit dhe të tjerëve. Miftare po thot se pas ndryshimeve që janë bërë te Sigal Prishtina në bashkëpunim me tifozët, klubi do të futet në garë për mbrojtjen e titujve që i fitoi vitin e kaluar. Po besoj që tash edhe me Drilonin dhe me gjithë këta lejtarë tjerë që ti kemi në dispozicion, duke ju falënderuar përsëri Plisave për atmosferën e krijuar dhe për bashkëpunimin me klubin, po besoj që kemi me pas shumë sukses. Po gjatë kësa jave nga Sigal Prishtina u largua treneri Petar Mijovic dhe drejtori sportiv Luan Maloku. E rezultati këtyre ndryshimeve pritet të shihet javëve në vazhdim.